La pellicola nuova, adesso la pellicola nuova. Fillimisht faleminderit medjave për një përcjellje vërtet dinjitoze dhe kaq të numër. E dyta, i përshëndes gjithë qytetarët, i gjithë votuesit sot. Sot është një ditë e madhe, një ditë e shkëlqyeshme, jo vetëm me diell, po unë shpresoj se kjo ditë është paralajmërim edhe për një faqe të re për historinë e Maqedonisë në raport me Bashkimin Evropian. Shpresoj, jam i bindur se këto zgjedhje do të jenë zgjedhje të rregullta, fair, demokratike dhe të lira, dhe me këtë do të dëshmojmë se jemi të përgatitur për fillimin e negociatave antarësuese më BE. I ftoj gjithë qytetarët dalin sa më masivisht të votojnë dhe të shfrytëzojnë drejtën e tyre kushtetuese dhe ligjore. Si po shkojnë zgjedhjet deri tani, a para përfitime nga shtabi juaj? Deri tash, pos sa njoftimeve që morëm nga organizata jo qeveritare që e përcjellin, duket se procesi është duke shkuar mirë. Si po vlerësoni, nëse ju lejohet me folim në këtë ditë të zgjedhjeve, mundësinë e përkrahjes nga partitë shqiptare dhe nga shtetet? Unë do të përmbahesha nga çfarë dokumenti politik, se megjithatë nuk dua të ndikoj te votuesit. Unë tash vetëm nëse do të ishte mirë dalja të jetë sa më masive për votuesit. Kaç komente politike nuk do të bëj.